Përshëndetje, mirë se erdhët miq dhe sot në një gotë roze. Do të kemi në studio jo një, por dy personazhe me një mbiemër. Ata janë të rinj në moshë, por jo të rinj në artin e tyre. Kudo që ata janë bashk, ka vetëm gëzim dhe melodi. Koleg në skenë, motër e vëllanë jetë, një binom i suksesshëm, të cilët kanë vite si lider në tregun muzikor të trepave të jugut Shqipërisë. Kam privilegjin dhe kënaqësin të kem në studio Mariola dhe Jurgen Kaçani. Faleminderit, mirë se erdhët në gotë roze. Faleminderit, ftesën. Faleminderit ju e dashur. Mariola, sa vite diferencë keni me Jurgenin? 7 vjet. 7 vite. Është 7 vjet më i vogël nga unë, Jurgen. Më i vogël se ty. Duket pak më i madh se ty dhe sa të lidhur jeni bashk. Sa mua më vjen mirë kur ma thon këtë gjë. Si duket protektiv shumë. Ndoshta se u bëra babi çik më shpejt, u bëra prind më shpejt, ndoshta u plakën para kohë. Çfarë shohim? Çfarë shohim në ekran? Ja. Unë me Mariolën. Unë jam në kratë e Mariolës aty. Po që të gjaka dhe ty e Arioni. Tani që e shof, them për tim birë. I ngjaka dhe dajës. I ngjan dajës, e Mariola ka pak koshi e bërnë, po do të flasim më vonë për këtë tem. Jurgen, çfarë fëmijë ke qenë apo të pyes Mariolën? Unë kam qenë i qetë. Po mund të flas dhe Mariola, po kam qenë fëmijë i qetë. Je i sigur që ke qenë i qetë? Po, po. A, Mariola? O, zëtë ke po. Po të rego pak, Mariola, për këto roba banjot, bojqeli? Biles, kam një histori me këtë roba banjot, bojqeli, dhe me këtë foto, kemi qenë në plazh, tek plazhi i vjetër, plazhi i vjetër, plazhi i ri më sakt, ose tek Rapi, i thoshim neve dikur. Dhe plazhi ka qenë mizlisi, shumë njerëz, po kur them shumë, tmerrsi shumë. Dhe Jurgeni ishte i vogël, ka qenë relativisht shumë i vogël me këto, ja, me këto breçkat e vogla, breçeli. Dhe sigurisht në plazh ne shkonim shumë veta, nuk shkonim vetëm familjarisht mami, babi, po mund të ishim me kushërin, po. Edhe ndoshta që mund të humbiste ndonjëherë vëmendja nga që dikush luante, jo një dikush gat bënte diçka për të ngrënë. Dhe vum re që Jurgeni nuk ishte mungonte. Kërko për Jurgenin, o Zot, i me më ulërimat, se në plazh një fëmijë i vogël, ku do ta gjeni? Unë që ecja duke kërkuar dhe pyesja, keni parë në një bebi me breçka boqeli? Shikoja nga deti, shikoja ndonjë qes kjeshile, më duke, ose diçka që shikoja në det, më duke sigurisht me breçka boqeli. Dhe të rëmbërsha, thosha, meraku, po, dihet e i vogël. Kanë kaluar gati një orë gjysë të mos gaboj. Ku e gjetët? Prit, duke kërkuar neve, kërko babi, mami, gjithë, pa diskutim në kërkim. Madje dhe ishim vetë njerëz të tjerë të plazhës se fëmijë vogël. Vetëm kur vëmë re, vinte një kalaman i vogël këtu me duart mbrapa. Nuk duket hiçka për drejtë këtu. Si një burr i vogël, ishte Jurgeni. Isha vetë pia ujit e Rapi. Ku ishe, more i thoshim ne, se vetëm ne filluam qeshe vetëm nga ideja që po ecte me duart mbrapa. Ku ishe, more i thoshim ne? Të pia çikuj, se më pije uj. Te është Rapi, te plazhi në Vlorë është Rapi. Po, Jurgen, më kanë thënë që në shkollë ke qenë një artist i vërtet, nuk lije poezi pa recituar. Në shkollë, po, do me thënë, ka qenë specialiteti im, letërsia, këshu që dhe gjithë kohës dhe me muzikën. Po, ja të poezin që të mësoj mami. E, atë më thuaj. Jo, ma kujto pak. Në pak ka qenë i vogël, se ka qenë në duket klasë. Për gjaxhin, një poezi për gjaxhin e ver. Atëherë ne nuk kishim idenë as unë as Jurgeni për gjaxhin e ver. Ka qenë shumë i vogël. E di si historisë më kanë treguar, po as nuk e mbaj mend. Ma thuaj pas histori. Kërkonin mësuesat, kërkonin poezi, ti mësojmë prindrit. Prindani tani mërin edhe çik do një shaka, kupton? Edhe thotë mami recito vjeshën e gjaxhit e ver. Po, nëse kishim aberin kush ishte gjaxhi e ver. Po, se të vëgjël. Edhe Jurgeni, dhe Jurgeni tani e dëgjon, po ishte fëmijë vërtet shumë i shkatë dhe kapte çdo gjë. Mami kishte menduar se hëse shaka do haroj, kupton? Ky kishte shkuar në shkollë, kishte pyetur se jam recitov vjeshën që do ka mësuar mami ose babi. I ka bërtit pas taj se çdo vjeshë. Unë kam dëgjuar si histori se ka qenë klasa parë, klasa parë, po ju vetë çfarë vjeshë më mësuat? Po me gjaxhi e si natyrë, do me thënë, në krasi me fëmion që ke qënë, si natyrë, ka ndryshuar diçka në natyrën tënde, gjatë rritjes, je impulsiv, je shkatët, je urtë, qetë? Jo, jam i qetë, gjithë kozë, do me thënë, duhet të arrinë limite që ndoshta dhe unë të, si thonë, për të dal nga vetja në thonjëzat të nevrikose, jam i qetë, i marë gjyra të shtruar, fillimisht nuk jam impulsiv, shu që nuk është se kam ndryshuar shumë.
Po motra e madhe, si është për Mariola ka qenë shumë impulsive, tani është shqetësuar pak, po ka qenë zjarë, ka qenë zjarë fëmijë. Unë mendoj që dhe tani mund t'i... Për çfarë zjeshit shpesh në atë kohë? Nuk është jemi zënë shumë, se duke qenë dhe kishme një diferencë moshe, Mariola kështë shoqëri më të madhe, normalisht dhe nuk është të nabinde shumë rastit të zjeshim. Ka qenë pjesa kur studion të Mariola do thosham tepër, se kishim të një të në dhomë të dy në Vlorë, edhe pjesa e studimit, kur unë kisha qef të luaja, këto kanë qenë zënka. Edhe malin që ka patur, kur kishte lartë. Si shë thadhe Mariola, jo thjesht motre vla, po kemi patur dhe një raport shoqëror që nuk është e andjeni mungesën si motre vla, se ndonjerë dhe kupton dhe se kupton, po mungon dhe shoqëria, pasi në moshën kur kam ikur në Australi, ishte periudha që unë dhe fillova muzikën, kështu që ne u bëm përveç se motre vlla, kaluam si koleg, kaluam shok në punën e shoqëroja në përdasma, pavarësisht se kisha filluar akoma vetë profesionalisht, po e shoqëroja kudo, kështu që kishte filluar ai raporti që si me një shoqe se sa me motra. Jurgen, the që kur fillua muzikën u bëm koleg, po mua më rezulton diçka tjetër. Dalja juaj e parë në muzikë ka qenë në klasën e dytë të shkollës fillore, ku është bërë dhe festivali i këngës popullore për fëmijë në Vlorë. E mbani mend këngën që keni kënduar atje? Po, se jo, ka qenë... Do ma këndoni fakt? Jo, kisha kënduar në fakt, por si festival popullore ishte i pari, po. Po mua që dhe festival i parë, i këngës popullore që i pari, po. I pari popullore, po. Sa vjeç ishte ti, Mariola? Tani, qofë se unë kam qenë 7-7 vjeç. Ti ke qënë, dikute 12-13, ajo, moshë. E mba një më të këngën? Unë kam kënduar... Dhe ta këndojnë pak? Unë kam kënduar... Dalan, dyshe, vogëlo, dale, dale. Kam qënë i vogël. Edhe kërseja, gjithë kanë janë abitur, kur kam kërsyar, do më thënë është dhe video është në YouTube, e ka qënë një... Ta mam një prezentimi pari imi, që do të mbaj mëndë gjatë gjithë jetës. Këtë do t'ishte Kënga popullore, dashuria për traditën, se vendosët të qëndronit pikërisht e tingujt e muzikës popullore, pasi unë e di që Mariola këndon shumë bukur muzikë në letë? Të them të drejten, unë të paktën fillimisht nuk është se kisha caktuar që do këndoja popullore. Mua më pëlqen dhe muzika në përgjithësi, si popullore, si rryma e muzikës letë, thjesht ishte momenti që ndoshta unë aty u gjenda në atë moment tek muzika popullore dhe ngulja themelët aty. Jurgeni më ndoj që i fill, njo që i shkoj për shtatë edhe Jurgenit, dhe të dyve në shkojmë për shtatë muzika popullore, jo se muzikën e letë në nuk e këndojmë. Kur jemi në për aktivitetet ndryshme në sigurishë... Jurgeni, e këndon ti? Pa tjetër. E ke kënduar apo ke tentuar ta këndosh dhe e ke shkëputur atje? Në letë, biles se kam tentuar dhe në kompeticione që kanë qenë për fëmijë. Po në mosh pak më të rritur? Pas ta në mosh më të rritur ka marrë pjesë në emision ka qenë atë kohë, mos gabojmë Star Academy. Star Academy, po. Ku jam aprovuar, po thjesht ka qenë një pjesë që do të futeshe në shpi të bashkjetoni tip Big Brother. Do të merit pjesë një festival muzikët letë të dy? Pa tjetër, pa tjetër. Në e kanë thënë, nuk... Së është ide shumë e bukur. Në e kanë bërë një sugjerim të tirë dhe një ftes të tilë gati. Fjeshim i ste, por ne duke njohër pak Shqiprinë si funksionon, që e... Gjithmonë funksionon, është do vënd të ljohë të shumë gjeni. Por tani në një statë, ku neve punojmë fort dhe arim diku, të marim diku pjesë që, sepse e kemi marrë verë si funksionon pak a shumë, si vlerësojnë artistët dhe artistët. Kështu që ne zjedhim thjesht të punojmë, të zjedhim videoklipet bukura. Dhe të na jepni kënaqësi në përmbrëmjet tona. Në momenti që do të shohim të përshtatshme për të marrë pjesë në një festival, dhe jo e thënë kjo që në qofë se unë marrë pjesë, dua çmim, por thjesht të vlerësohesh. Cili është Nevriku dhe cili ullet i pari nga ju të dy? Nevriku e më shumë jam unë. Mendoj, unë jam pak me prerë. Duket fare, Mariola. Nuk duket? Nuk duket? Se di përse simulohen një kështë. Unë ashtu mendoj që nuk duket. Mu mendoj që jam e hëmë. Ashtu e mendoj? Në fakt, gjithë të thonë, po, bo, ti, kur takojnë si mua, si Jurgeni, thonë, Jurgeni është ma... Po, pullorë, thëmë, po, unë është këta, pëse, po, vëllamë, bëjnë... Nështë do shtajnë pakti parë. Kurse ti, më thonë, mua, duke është nevrike, e prerë, thëmë, unë është kë ndryshe me ndimë. Edhe unë për të urte ti vetën, po si jam. Po të më pyës është temë unë jam e urta. Sigurisht që në një rukëtim të vështirë në artë, dashuria dhe mbështetja që t'jep familja është kryesorja. Êshtë e vërtet. Sa ju kam mbështetur familja në këtë rukëtim të vështirë, po shumë të bukur të jetës tuar? Sa ju kam mbështetur nëna juaj? Shumë. Shumë, shumë, shumë. Kyçe do t'a quaja unë që
ka qenë support shumë i madh bashkë me babin, i cili ka sakrifikuar, do thoja, për që ne të jemi sot këtu ku jemi. Kështu që kanë dhënë një ndihmë dhe një sakrificë shumë të madhe për ne. Majola. Kur babi emigronte se dikur ka emigruar, si gjithë shqiptarët, mami zgjodhi që të kujdesej për ne, të bëj nën, bab për shkollën, sigurisht që ne të ndiqnim edhe profesionin. Kur ndërkohë kishte nga ata që suleshin dhe thoshin pse këngëtare, pse ky profesion. Para gjykime. Para gjykimet. Normalisht. Dhe prindrit e mi, kryesisht mami, ka qenë një që do të lë fëmijët të ndjekin atë rrugë që dëshirojnë. Në qoftë se ka një talent për këngëtare, le të ndjekë ëndrrën e saj. Dhe për këtë më qëra rasti unë i falenderoj të dy prindrit. Realisht kanë sakrifikuar shumë. Sa e rëndësishme ka qenë për ty, Mariola, prezenca e nënës tënde? Mami, si ka qenë? Ka ndryshuar? Do me thënë nga ajo nëna që ka qenë me ty në fëmirin, nga nëna që ka qenë në adoleshencë, nga nëna që është tani ku ti e bërë me fëmi? Mami, nuk është se ka qenë që të kishtë atë sundimin, si të thua është si nënë. Nuk diskutohet që çdo nënë jep këshilla, çdo nënë jep një referencë të duhurën. Kur ka qenë ai moment që ke thënë, tani e kuptoj nënën time? Tani. Një moment. Tani me tim birë, kur iknim në për koncerte dhe nuk e merim telefon, merte e shkreta dhe më thoshte, po haruat, njëri u merë, dërgon një mesaj. Ne në sigurisht që rëmbeshim nga ju rutina jone dhe haronim. Tani që e përjetoj vetë këtë gjë me tim birë, kur iki, si thonë nënat, si thonë nënat gjithmonë, do më kujtoni. Kur të bëheni vetë nëna. Jurgen, ti nuk je bërë nëni, je bërë baba tani. Ta bëj pak me umor këtë gjënë. Edhe nënë dhe baba. Se tani këta të rinjtë moderni bëjnë të gjitha, bëjnë dhe nënën dhe babaj. Në me thënë, grati dënë, jabe më tepër hapsirë dhe shumë mirë bëjnë që janë kështu. Si ka ndryshuar raporti me nënën tuaj në momentin që u bërë vetë me vajzë? Nuk do thoshta se ka ndryshuar në një raport, ndoshta jemi bërë më të afërt në kuptimin e këshillave, e mendimeve që t'i jep, mënyrën si të trajtosh fëmijën. Kështu që nuk është se ka ndryshuar, sepse gjatë gjithë jetës do thoja ata na e kanë dhënë edukatën, na e kanë dhënë kulturën dhe në qoftë se sot unë besoj se jam një babaj mirë për vajzën time, jam dhe falë mënyrës se si ata më kanë rritur. Si kanë rritur. A i ke thënë ndonjëherë, Jurgen, nënës tënde, se sa e do? Kja shprejo, shprejo. Jo sa do doja, por... Po pëse ndodhë kjo gjithmonë, kështu? U mundova disif 8 marsin e kaluar, në më realizova një këngë, që quhet Nëna Ime, dhe ajo është pjesë e klipit, do me thënë, pas ka shumë vitesh që mami ka qenë backstage të Mariolës, pas taj të dëdyve... Arrita ta bindja që ta fuse në një këngë time, edhe është pjesë e klipit, dhe besoj se ai do jetë kujtimi më i bukur që do kemi nënë e birë. Shiko, unë e njoh personalisht nënën tuaj dhe kam patur fatin edhe me gjyshen, mos gaboj të jem ulur në një tavolin. Do doje t'i thoj diçka mamit se e shoh që je i tërhequr, po duke qenë që jemi në një gotë roze, pse mos ta bësh? Absolutisht, absolutisht, me shumë kënaqësi. Ja kush kamera atje? Mamin e të duam shumë, unë uroj vetëm shëndet, të mira, buzëqeshje, çdo ditë të jetës tënde, me babin gjithashtu dhe me neve, me Arionin, me Marinën. Kurse unë e kam për babin, se vetë mami, do thot babi, po unë e mua... Do të thoja, faktikisht, Mariola, do kërruja të babin. Të gjithë nuk diskutohet që kanë... Fjallet nuk gjenden për prindrit, por pikërisht për mua, nën e babi janë... Do thoja gjithë shka. Janë gjithë shka. Dhe me thëmë, me këtë fjallon përmbledh gjithë loj emocioni, gjithë loj fjalle, a ku di unë. Êshtë e vërtet ajo fjalla që thonë, vajzat janë të babëllarve, djemët janë të nënave. Si jeni unë në raport me këtë shpreje? Nuk e mendoj që është dhe aqe drejt kjo gjë. Sepse prindrit jetë duen njësoj. Sigurisht që ndodhë në njerë me vajzën të lidhet më shumë e nënën për arsye se dy femra. Por mund të të ketë dopsi babajnë. Mund të ndodhë që djali të ketë me babajnë më shumë lidhjet jenë gjithkohës bashkë, mund të ketë më dopsi nënën. Për mua janë... Besoj normalisht duke qenë nga... Të ketë dopsi të Jurgen. Kraj kundër të gjinisë, mashkulli lidhjet me femrën më tepër dhe ka për kujdesje. Dhe kundër të dhe babaj për vajzën... Êshtë ajo e përtet ajo thënja që burat kërkojnë të gratë një kopjo të nënës të tyre? Sa në gjason bashkë ajo të me nënën të normalisht e kërkojnë
sepse janë rritur gjatë gjithë kohës me një frym. Kështu që dhe kur vjen ai ndryshimi, edhe kur shikon partneren e jetës, do të shikosh disa gjëra që dhe kjo që fati im kur kam njohur bashkëshorten time, pash disa gjëra që ishin tradicionale, gjëra që unë kisha parë në shtëpinë time dhe këto respekti e të tjera. Dhe normalisht këto gjëra më tërhoqën, sepse normalisht dashuria vjen dhe me kalimin e kohës, nuk është se dashuria është maksimale në fillim, është respekti ato gjërat e vogla dhe kjo ishte një nga arsyet që sot unë martova që në atë moshë, sepse besoja, besova dhe besoj që gjitha njeriu që vërtet të plotësonte. Dhe kërkoja një ditë të plotësonte. Dhe unë jam shumë e sigurt që keni një familje shumë bukur. Kjo është familja jote? Po, bashkëshortja me vajzën. Me vajzën. E kupton se çdo të thot të jetë të jesh i lidhur dhe t'i duash rënjët. Dhe janë çaste të vështira, ato që të afrojnë më shumë me njerëzit e dashur. Dhe ti nuk i ke harruar, ti qëndrosh pranë atyre që të kanë dashur edhe kur janë në momente vërtet delikate. Do të ndjekim diçka bashk, ja këtu. I dashur Jurgen, me këtë letër doja të falenderoja për praninë tënde në jetën time. E mbaj mend atë të shtungur të erdhe në jetë, të qarët e tua belbëzimin tënd të parë, hapat e tua mbi të gjitha, atë zë që më fliste sa më shikoje, lelela, se din në të kujtoj dhurata e parë, për ditë lindje ishin atletet me drita që unë i bleva me rogën e parë, ishe tia i njëri që kur unë lidha me dashurin time, të pyeti ty, ta marun lelelen tënde, dhe ti i the jo sa jo është imja. Ishe ti i pari krush që unë e mora për të më shëshëruar teloni, se ishe shumë i rëndësishëm për ne. Jam e lumtur për arritjet e tua në jetë, pasi kam ndikuar dhe unë sa do pak. Të shkruaj për ty më duhet shumë, sepse kam shumë, por të falenderoj që për 8 vjet të vuajtjes të sëmundjes së lonit, ju keni qeni laçi dhe forca e ti. Ti që më shëroje e më jepje forca të ditë të vështira të jetës time, se unë po humbja njeriu në zemrës, lonin, je ti dhe pse e rëzuar për tokë, më jep dorën e më ngre lartë, më bëhet zemra malë kur të shoka ishtë të kompletuar në jetë, si një bashkëshor shembullor, një baba të përkushtuar për Marinën, një vëlla shembullor, një djalë super që e ka përëndër çdo prind ta ketë, e mbi të gjitha një njeri me virtyte shumë të mira. Nuk mundem të harroj pa të falenderuar dhe për dedikimin e këngës së Lonit, që bashkë me zërin tënd, janë melodia e shpirtit tim. Zoti të bekoft vëllai im dhe të pres të vish për drek, të dua dhe të falenderoj pa fund. Mirela, pjesë e pandar dhe shumë e dashur për ju. Besoj edhe për ty, Mariola. Për të njëri që... Po, Jurgenin e ka rritur edhe... Më ka rritur. Kur thoshe kujtja, kujtja, nuk thoshte i mamit, një parkoje, thoshte i lelejlës. Kë ke mamit i lelejlën? Se këshu i thoshte. Kam patur një lidhje shumë të fort, do me thënë, që fëmi, dhe si shtonë fëmija, ka dashurin me sinceritet, nuk di të gënjej, këshu ishim atë, kam patur një raport shumë të afërt, bëhesha gjeloz, që atëre, kur vinte bashkëshorti i saj, Loni, dhe thosha gjithmonë që kujt jeti, je Xhaxhilonit apo je imja? Jo, jam e jotja, do me dhe që në atë kohë dhe normalisht atë e ka sprovuar jeta shumë dhe jo më pak se 10 muaj, 11 muaj, bashkëshorti sa ndroj jetë pas një lufte me sëmundje. Kemi qëndruar gjithmonë pranë, por dhe prania e saj në jetën tonë ka qënë gjithmonë një dashuri shumë e madhe, një... Nuk di si ta me njëri që vërtet është provuar nga jeta, por asnjëherë nuk na ka dhënë gjithmonë forcë, për shkak për një këshill apo nuk e di, është i vetmi njëri që është referimi. Sa që do shkoni në Vlorë nga Tirana, ne do gjente fuqinë për një buzëqeshje gjatë gjithë kohës që ne do ishim atje bashkë me bashkëshortin. Mirela do fliste gjatë edhe për ty, Mariola, për marrëdhënien që keni të dyja, për ditën e dasmës së saj, manaferat që ti haje pafund, ëh? Po. Ndjekim diçka bashkë, Mariola? Ja këtu. E shtrenjta motra ime Mariola, sot dua të falenderoj pa fund që je pjesë e jetës time. Me ty kam shumë kujtime dhe gjëra për të treguar, sa as qielli s'do të na dilte. Ti isha ajo vajza topolake e shkathët, që e doje në jetë e kishe,
E mban mend kur unë bëhesha gati për të martuar, ti u sëmure të shpis thonin, të kanë grënë manafera dhe je helmuar, por në të vërtet, isha pandesiti. Duke u rritur ti nisë rrugtimin e jetës së karierës, duke shon dhe ne të pranishëm. E di çfarë motra ime, më ka marrë malli për ato ne të gjata dimri, kur inim deri në orët e vona të mëngjesit, duke kënduar melonin onuse që shtëpia ndrin, më ka marrë malli të gatuaj për ty, apo të pim kafe bashk. Faleminderit për çdo minutë që më je gjendur pranë duke më ofruar gjithçka, pasi un kam patur një jetë me sfida të mëdha. Të dua shumë Mirela. Kaq të afër. Sepse mundesh te Mirela të bënte një letër vetëm për njërin nga dashuritë e saj. Kështu që nuk munguan të dy letrat e Mirelës për ju të dy. Ne do të shkëputemi pak për publicitet, do të rikthehemi një herë, do kemi disa surprizat të vogla. Jemi rikthyer në këtë pjesë të dytë në një gotë roze, jam në studio me Mariola dhe Jurgen Kaçanin. Kemi prekur pak familjen, fëmirinë, dashurinë për prindrit, por dua të ndaloj pak te karriera. Mariola, ti përpara se të bëhesh e këngëtare, ke studiuar në Akademinë Arteve të Bukura? Unë kisha filluar. Kisha filluar këngën. Kisha filluar, në çfarë viti kisha filluar? Me thënë të drejtën, në kur kam ardhur në Tiranë që kam filluar studimet në Akademinë Arteve. Sapo, ndoshta një vit më përpara, kisha filluar, kisha krijuar albumin e parë. Shumë pak e din që ti, Mariola, ke qenë një aktore brillante. Nuk e ka shpërë, më mbrapa. Thjesht në përmjet videoklipeve. Të them të drejtën, punoja shumë fort. Kur e kam nisur aktrimin, e kam nisur thjesht si diçka për të më kompletuar. Si artiste, po. Por, gradualisht fillova të dashurosha dhe me aktrimin, më pëlqente. Dhe mundohesha për te i lodhjes nga koncertet që i kja lart e poshtë, në përprova do t'isha gjithmonë prezente. Ma dje, kur më ofroheshin rolet kryesore, mundohesha të lutem, mi thosha pedagogut, më jep një rol sa më të vogël, që të hyje të dalë. Dhe si për fatin tim, si të mirë, si të keqë, më zidhin gjithmonë me rol të mirë. Të mirë. Dhe më deshë unë të strapacohesha e shumë, përveç koncerteve dhe për shkollën, sepse nuk isha e fokusuar dhe në shkollë, do më të në që t'ja dilja. Ke një rol që t'kam betur gjatë në memoria të ndër? Jo, role unë kam, të them të drejten, ka qënë në Digital Tia, një televizion kushtuar shfaqeve që bëshë në akademi. Kam luajtur në rol kryesor Elenën e Gjegjavanjës. Gjegjavanjën, po. Feklën, dhe i ka qënë një rol shumë, të them të drejten, kur e mora, ma ka dhënë profesor Timo Floko, i thosha të lutem, mos ma jep mua këtë rol, se unë dua një rol sa më të vogël të hyje të dalë. Se kam angazhime të tjera. Rolin e shërbëtores që hyjnë e delë. Mirë më tha Timo, dhe si përfundim, më dha rolin. I nda rolit. Që ishte ndër rolit kryesore. Do t'i rikthesha nëse do t'jepe mundësia, nëse do t'ftonin për t'luajtur një rol? Se di. Nuk e besoj. Po pse, Mariola? Kam patur fatin të të shohë në një provim në Akademinë e Arteve dhe ta kam thënë edhe personalisht, po ta them publikisht, që je një aktore brillante. Nuk... Vetëm po t'jetë në Hollywood, po. Nuk e di, e ndoshta, po në Hollywood. Mariola, më kujtoj tani kënga jote, ca në Vlorë, ca në Tiranë. Bëri namin në atë kohë, mos nga bëj ka shenë klipi yt i parë? Po, e... Klipi yt i parë. Kjo ka shenë nga të tëra namin, si nga veshja... Ja të ndjekim pak. Thonë, ka
persona që më thonë pse i mbandi akoma këto klipe. Çdo klip ka kohën e vet. Po është historia jote. Dhe më thënë që ka ndryshuar kohët edhe ideja e... Unë preferoj që ti mbaj dhe do ti mbaj gjithmonë. Pra, ti more një këngë të cilën ta kishin bërë gati dhe vendose ta këndosh, apo zgjodhe ti? Autorin e tekstit, kompozitorin? Atëherë, ka qenë bashkëpunim me kompozitorin Adrian Hila. E ka bërë aty? Po, kur unë kam nisur albumin e parë dhe një vazhdimësi albumesh. Kemi qenë bashkë, a më mban që kërkonin tekstet? Po. Që thoshte, Adina thoshte, mundësisht më gjeni strofë refren, strofë refren. Shkurt, shkurt. Dhe unë e kam gjetur, mundosha për njerës, ose kur rastisja në përfshatra. Në Florë, kam dëgjuar këtë për spektatorin. Kërkoja shumë tekste. E ke një tekste nga Rozana në atë kohë? Po. Në atë kohë? Ajo po, edhe më ka ndihmuar edhe në tekste tjera që kur rastisja Rozana vinte dorë, thoshte ma bëj. E ka dhirën Mariola, e ka dhirën gjithmonë të hapur. Rozi sa herë që rastiste, do i dhja ndonjë gjë. Ne ndihmoje ose zbukuronim ndonjë. Dhe kur filloi dueti juaj i parë? Kur ishte ajo? Ne kemi duetin e parë në maratona e këngës popullore. Maratona, po, e mbaj mend. Cili nga ju të dy vendosi i tha tjetrit që dëgjoj, ne duhet bëjmë një duet bashk. Kush ishte? Kush e kërkoi i parë? Isha filluar me Jurgenin, mos gaboj, që Jurgeni më shoqëronte mbrapa, vinte me mua me muzikë se Jurgeni është multifunksional në muzikë. Cila është një këngë që ju e keni shumë të dashur nga gjithë këngët që keni bërë bashk? Unë mendoj dallgët Buzejonit, që është një kolazh. Unë do thoja ta mbajmë gjallë Manetin, do ishte kënga e parë, le të themi, duet e Jona. Është shumë shumë i bukur titulli, ta mbajmë gjallë Manetin. Ta mbajmë gjallë Manetin, Akrem Lamaj, mos gabojmë, e ka bërë tekst. Shumë i bukur titulli. Është një këngë kurbeti dhe rastisi pak me periudhën që unë ndika edhe në Australi mbas asaj. Kështu që duk sikur u shkruajt për mua, pavarësisht se nuk u shkruajt për mua, por është një këngë që dolën për herë të parë, kam pati një impakt të jashtëzakonshëm tek njerëzit, domethënë kur shkonim lotët nëpër koncerte, qanin dhe në dasma, kur nusja martoi jashtë. Ka qenë edhe kënga e parë kur ti që ikën në Australi. Madje mi mëmë kur e dëgjonte, më thonë thoshte, ja, nga teksti sikur keni shkruar që ja ndodhë djalit që të më ikte lart. Ndërkohë në të gjitha dasmat që un kam qenë ftuar, kishte një leitmotiv dhe ishte kjo kënga këtu. Kënga më e fundit. Nuse ti e dhëndër unë. Ja ta dëgjojmë pak. Do më këndoni një qik? Hajde, djalo, hajde, gjak, jelen mos bëjdy. Do t'a vesh velon e bard, do t'a vesh vetëm për ty. Si erdhi kjo këngë? Pse vendoset të bënit një këngë dasme? Këtë këngë, duke qenë se ne jemi prezent, i tenjuar dhe prezent në shumë dasma, jam ulur dhe mendove tashmë do të bëjmë një këngë dasme këtë sezon. Dhe kështu më erdhi natyrshëm, dhe tekstin, muzika, njëkohësisht duke punuar të dyja, do të thënë dhe tekstin e muzikën e kam realizuar unë të kësaj këngë, orkestrimin e ka bërë Vani Rushiti, dhe u realizua kjo këngë. Erdhi do të thënë thjesht dhe nga dasma, për ta kënduar nëpër dasma, për ta performuar. Vani mund dasmën e parë ku e keni performuar? Si ka qenë? Shoqëria e dhëndrit dhe nuses. Ka qenë fluksi punës, ka qenë fluksi, kështu që nuk kemi më aq shumë ka martuar, e kemi martuar. Kjo ka dal mes korikut, duket. Sa që ta them të drejtën. Kështu që ka qenë shumë fluks për këngë. Vani, më mendova se vetë dasmën e parë. Jo, në dasmën e parë ku shkuar. Asë se mbaj vend. Asë se mbaj. Duke qenë se kemi vënë reshet çiftet sot, kanë dëshirë të këndojnë njëri tjetrit. Dhe kjo që nga motivacionet kryesore kur unë krijova këtë tekst, nuse ti dhe ndër unë, dhe ndër ti nuse unë, do të thonë ti këndon njëri tjetrin. Jemi munduar ta këndojmë në çdo dasmë, por dasmë që të mbajmë dasmën e parë, i bie tek e para fare. Shumë është kënduar. Donë nuk e mbajmë, po di që dasmën e parë e kemi kënduar. Ishte edhe fluksi i punës në atë moment, kështu që nuk është se. Jemi me dasmën këtë verë që vjen rastisht. Faleminderit Zotit. I keni mbyllur të gjitha datat? 98% po. Ka boll. Domethënë po duat të martohemi. Ngelen më shumë të hëna të marta. Shko ti do të martohemi ditë
Të martë, të hënë të martë. Jo, se e martë ashtë tërë, so nuk kam më tërë, nuk kam më tërë, tani po zjenë të hënë atë martë, ato kanë ngelur. Të martë të vërkur të indet premtes, të të gjitha ditë e perëndisja. Mariura, ti e martuar vetë, ke bërë dasëm? Unë e martuar, jam e motër, por dasëm jo. Po pse, ishë kisha Artiolën, dhe tha, nuk gjitha datë të lisa për vete. Edhe unë të njitë gjitha të thosha si Artiola, të thetë të drejtë, nuk isha datë të lirë. Nuk është, ndodhen gjërat shumë shpejt, sepse unë, si të thua, është mardënjën ti me e njisa, pavarësisht se ishim shok me vite, e kam njësur në kohën e Covidit. Si u njofte në Covidit? Jo se u njofta, isha njohur, por atyre lullëzoj mardënja. Përse mos është mjek edhe e ke shkuar në spital. Njëse ko marrëra se unë qiko, ne kemi patë një shkuputje të tyja. Eshe vërtet. Kur u njëse në Amerikë, në Australitë e Jurgeni, nuk ma mërë mundja që nuk e ke thënë diku, këshu që si u njohë nga në dole me fëmi një ditë. Unë me Aldon një feshim. Po sa e fshet pas ke qënë, moj Mariola. Jo, moj motor, jo, ndodhë shumë shpejt gjërat. Unë me Aldon një feshim, më sakë bëse bep një koncert. Aty kryuam shëqëri, Aldua merej me palestrë dhe fito palestrën. Unë vërtet doja të gjëja dikë që të më ingranonte, se më mungon të shumë pulmenti. Edhe më thotë, okej, do njësi palestra në... U bëm shok. Për gati që në 2015-16, ne ishim shok. Jurgen, dje gjëtja, po shkonte vetëm në palestra? Vetëm shok, ishim vetëm shok. Pare se të njësë të Covidi, i vitakuar rastisisht për një kafe, prapë si shok, aty ka lindur e shkëndia e parë. Dhe më pas... Basi hoqët maskat ju martuat. Jo, unë i ka pa matë. I kape ma? I kape në pandemije, kur nuk lejoj të dili as makinat, as gjë. Dilim aty të palati, pinë dhe i kape. Duke edhur plerat, edhe vetëm kër e shikoj, okej, se flasim. Pas të e më në të reguar. Dhe kështu. Pas të kështu erdo i gjërat, erdo më shumë shpejt. Po pësi i bërë i gjërat më brapë se su martove njerë? Moj, kushta që zë martove, më kuj djetë. Po kje për ti dhe s'kam data. Ma deshion më shumë, kur kje dhe mje në kra, një rrugë e dy ponë. E keni shpejt, do me thënë, e kemi shpejt të dasmën tënde? Aman, Mariura, vdishëm për një dasëm. Vdishëm. Të thënë të drejtë e mua më kanë arë majtë hundës dasmat. Ka martuar aj shumë, nuk diskutohet që është aj kuriozitit të shobet e nuse, por prapë them, nuk është se jam shumë e tiksuar. Kur e ke në plan, Mariola? Nuk kam bërë plane, nuk e si asirë në plane. Të thënë të drejtën. Unë edhe me djalin, asisha me plane. Ma di thash dhe i mbirë ka ardhur në një moment shumë të vështirë në jetën tonë. Sepse i mshoj që kaloi Covidin e kaloi të mërësisht shumë keqë. Dhe me thonë ka ardhur në një grad që ishte midis jetës dhe vdekjes. Dhe kur kam gjerë shtatë zanë të dy ka ardhur se diçka shumë e bukur. Si i bekim nga zote. Po. Njëri më këmbje se ishte vërtet ka qenë periudhë. Por ti në të atë veshësh fustanin e bardhe, ke vendosur. Po nuk e lëmë. Jo për videoklip, jo. Do s'do kjo. Ajo, unë nuk kam bërë plane. Jurgen, ti nuk e vetëm një këngëtari i dashur, por dhe një babaj përkushtuar për Marinën, bajzën tënte. Po. Sa ndryshoj jetë ajote me ardhjen e Marinës? Ja, Vlora, babi. Ka ndryshuar shumë. Moj, Vlore, jihe, moj Vlore, si që përthoshim dhe që parë që kur vjen, ja këtu këndojmë të dy bashkë. Je moj Vlore. Dhe për që jam Vlora? Po, ajo është Vlora i, ajo është Vlora i. A se, bravo, gaj. Ka ndryshuar jashtë masë, do me thënë, nuk në qoftë se jeta gjithmon ka ullje ngritje, kur besh me fëmi, unë bendoj se ka vetëm ngritje, se është ke një motiv shumë të madhë për të zhuar në mëngjes, për të vazhduar jetën në busqeshje. Për të mbledhur në shtëpi me familjen të ndë? Nuk është e kam qënë të kjo pjesa e mos mbledhjes në shtëpi, po është një arsye për shumë persona, po do thoja tek të zhjesh në mëngjes dhe të kesh një busqeshje, pavarësisht çdo gjë që si mund të kesh patur mbrëmjen ose ditën, kur vjen në shtëpi, duhet të kesh atë gëzimin t'ja përshosh fëmijës tënd. Po halla, si me ndonë halla? O, zota, është një dashuri. Unë, pare se të vinte i mbirë në jetë, them drejten, thosha do duhet në një fëmi tjetër sa që dua Marinën, se pa diskutim që fëmija ju të duhet. Por më thoshin, kur ka ardhë në jetë Marina, më thoshin shoqet mija që do provësh një emocion. Okej, se nuk e kisha idenë. Por të betohem, kur kam parë Marinën, kam thonë, ua, duha dhe unë një Marina. Dhe edhe kur ngella është të zanë, dëshiroja vajzë. Edhe kur e mora vesh që isha kisha qo, thasha, okej, qunë. Dëshira ishte për të them drejtën se fëmijët janë njësoj,
Por nga Marina, unë duhe vajz. Dhe gjithmonë eci me atë që, edhe sot që e kam t'im birë, them isha da t'in gjoj Marinas. Nga zgjuarësia, nga shkathësia, nga jo është shumë e dashur. Dhe me thënë, të gjithë fëmijët janë shumë të mirë, shumë të dashur, por Marina është veçantë. Po, Jurgeni, në ndryshim nga ty, ka bërë një dhuratë shumë të bukur që rallë dhe bërë një daj. Pra, nuk u mjaftua me një dhuratë normale që mund t'i bëj daja një vetë. Po, është vërtet. I bëri një dhuratë që do të mbedhet shumë gjatë. Madje... Një këngë? Po. Madje kur e ka bërë atë këngë, ne s'kishim vendosur emrin. Prandaj them që nuk bëj plane. Para me ndonë dasma me asë emrin. Unë e alë duarimin të dysit duja dhe me emrin, me letër me vrym. Shkrua një emrat të ndryshëm, kur zidh të alë duja të shumë që shkjo e emrë së zhë. Kur zidh janë së më përqenë. Diri sa arritëm në një emrë që e vendosëm të dy. Dytjet më mbrava. Se unë në kërkoja gjatë gjithë kohës që ta vendosja në këmë. Dytjet që një pa emrë. Ta vendosja në këmë. Ore emrin, të shumë ore sa mëra, këti të spo... Se ka mëra dhe vendosim. Kur të vi momenti, kur të na vi në natyrë shumë atër dhe vendosim. Një gjeni ndërko bërë të planet. Prandaj, klipi e ka titullin Nipqia, se s'kisht e emër, Nipqia. Ka shënë një pjesë që unë kam dashur ta vendosja... Emrin në bjarit. O i bukri dajo, sa unë du t'a bja, o arjoni dajo, në që se du ma jep një emrin, do kisha, do vendosja emrin e ti, dhe këta nuk ma dhamë për shame dhe ngell vetëm Nipqia. Arjoni ti bëj 100 vite. Faleminderit. Të ketë shëndet edhe Marina, lumturi. Faleminderit. Edhe uroj që gëzimet i kalofshi të gjithë bashkë. Ashtu siç ju keni kaluar çdo gëzim dhe hidhrim në familja tuaj të gjithë bashkë. Po më thuaj pak Mariola, sa ta ndryshoi jetën ardhja e Arjonit? Shumë. Çfarë bëje? Profesionin e këngës. Çfarë ke bërë ndryshe tani që është? Çfarë bën ndryshe tani? Profesionin si këngëtare, unë e kisha dhe e kam të shenjtë pa diskutim. Por në qoftë se më përpara askush nuk do më bënte që të ndjeja diçka dhe ta lija këngën apo të mendoja që nuk e dua më këngën ose ja ky. A tu si çka ti vjen? E kam shumë të vështirë ku largohem. Shumë të vështirë. Dhe them, përritet e pak dhe do e marrë ku do me vete, se ndryshë nuk... Pse, jo, ne jemi rritur me prindrit në për filma, në për koncerte, dhe ja ku jemi. Është shumë e vështirë. Besoj që çdo nën që është në pozicionin tim, qoftë jo këngëtare, po qoftë të profesion të ngjashëm, e kuptom se sa e vështirë është për fëmijën. Sepse më duket sikur... Nuk e ti, sikur e braktis, sikur... Ndjesh fajtore. Po. Për orët që ai nuk kalon me ty. A imi është dhe shumë serios si natyrë, i ka njëjarë babës vetë, dhe të këpët një shikim shumë. Me gjitha të unë jam e sigur që në najote është aty për herë. Pa diskutim për të dy fëmijë. Është dhe profesionit, duke qënë se kemi periuda që ne jemi shumë gjatë në shpi, mund të jemi një javë, dy javë në shpi që nuk ka aktivitet, dhe je gjatë gjithë kohës prezent, dhe pas të thjesht kur je një javë i kur në Amerikë. Ma, më përmendoj asaj lumëtur është në najuaj, fëmit nuk i ka me rakë se i ka me njëri tjetëri, ndërko fëmit e fëmive i mban vetë. Pa tjetër. I ka në kujdesin e saj, pa tjetër, se është këtu dhe ti tash më ka ardhur tjetosh në Shqipëri. Pa tjetër. Për atë nuk ka gjë më të bukur, sa unë i them do njërë lodhe shoma, i them mu lodhe. Dy vlonjat bashk, sa aromë dhe shie nga Vlora, ka në interpretime dhe këngët tuaja. Tani me ndoj këtë dhe e thot betë publiku, se sa ne, se ne. Dhe unë e di. Kemi një mikpritje shumë të mirë nga vlonjatët, ku dojë që ndodhen në përbot. Ju vetëm nga vlonjatët? Mundojmë i ta përsielim gjatë gjithë flasim, duke qenë se po flisim për Vlorën, mundojmë i ta përsielim këngën vlonjate në çdo event ku ne marim pjesë, e theksojmë pjesën që jemi nga Vlora, kështu që nuk mungon kur ajo pjesa e vlonjatit, e vlonjatës. Ajo shia e Vlorës. Mariola, të udhëto shumë, sigurisht që të bënd të zësh edhe misit të reja. Pa të të vjetrat, a i kanë rezistuar viteve? Pa diskutim që po. Unë jam një tip që nuk kryoj shumë shëgjëri, dhe më thonë jam nuk para jam e futur si në tip.
Por atë shoqëri që kam krijuar dhe me vite, pa diskutim që e kam dhe sot. Kendo një shoqë që mi keshë e kujton ose që takohen i shpesh kur ti rikthesh në Vlorë ose në Tiranë që fsa jo është larguar? Pa diskutim që po, kam, këtu në Tiranë kam mi keshën time që nga shkolla, po flasë nga universiteti, vazhdoj t'jemi e koma shoqë, parë si sa unë tani me djalin, angazhojmë shumë e të sa me shoqërinë. Kam i kesh edhe jashtë kufive të Shqipërisë, jo vetëm mundohem, mundohem nga pak. Sepse thash, kur ke familjen, kur ke, është më tepër fëmija i vogël. Kur ke dhe një fëmijë të vogël, i përkushtohesh më tepër, ta merr kohën. Dashur pa dashur, dhe unë dua t'i përkushtohem, sepse ikim me punën, kështu që mundohem atë kohë që e kam të lirë ta... Por janë këto miqtë e vjetër që unë them, janë atë si ato guaskat në breg të detë që sa do dalgët ti marin për sëri në detë mbeten. Dhe një nga këto guaska, ka dashur të cili pak arom deti. Ja, ndjekim këtu. E dashur Mariola, jam krenare për ty dhe për të gjitha arritjet e tua në anën profesionale dhe familjare. Zotit të ka dhënë shpirt të pastër dhe lumë ne që të njohim nga afër dhe jemi pjesë e rjetit tënd miqësor. Zemra më bëhet mal kur të shoh krah njeriu tënd të dashur, Aldos dhe bekimin tuaj Arionin. Të uroj nga larg tërë të mirat e kësaj bote dhe shëndet. Paqja të ndjek në çdo hap të jetës tënde. I love you, Egërsira. Gërsira, se më thotë ma zbutu pak. Anisa, dashurim. Gërsira? Po se më rrim e egrë pra. Kur më ka njojtë dhe Anisa në fillim, të është ma po sa egrë duke është i thua, po kjo. Dhe mi bërë shumë, në fakt me Anisa ne kemi edhe menagerën tonë në Amerikë, për koncertet në Amerikë, jo vetëm tonën, është shumë këngëtarëve, por unë kam kryuar një misi shumë të madhe, sigurisht dhe Jurgeni, por si femra, unë kam pak më shumë. Sigurisht që mishët në ndimojnë që udhëtimi i jetës tonë të bëhet më i bukur. Kur është jo i bukur? Më i letë kur është i vështirë? Apo jo, kaqe? Më falë se të thira kaqe ty, Jurgen. Sorry. Nuk e di pse më erdhi kaqe. Apo të thrash labi, apo... Tani... Sa do të thosha që kashi më kam pastritur në shokët e mi të ngush, janë dhe sot, jo, ishi, po janë shokët e mi sot. Si ka mundësi, si së merdi kjo gjëja. Kisha, po mendoja për një emision tjetër, ndërko, regjia, më falni se bëra një lapsus, ndjekim, do ndjekim i material? Po. Një letër vllajt tim Jurgenit. Teksa kthej kohën pas për të kujtuar momentet e bukura kaluar së bashku, mbaj mend se fillimet e njohjes tonë datojnë në bankat e shkollës Fanoli. Aty, ku ti si një djalë i ri nga Vlora, ju bashkove grupi të ashtu quajtur Çunat e Nënkaçeve. Ishe i ndrojtur, por s'të kishim njohur ende. Kujtoj me ty si luani futboll dhe ti si një tifoz milanist humbisje pothuajse gjithmonë. Vitet e gjimnazit ishin vërtet të vrrullshme për ne. Aty, ku midis mësimeve, kurseve dhe angazhimeve të tjera, gjeni pothuajse gjithmonë kohë për të luajtur PlayStation ose PC. Mbaj mend që gjithnjë qëndroje në bank përpara meje dhe që të ngacmoje ndonjëherë me duar. Po pse? Ta lije mangu ti? Më pas ishte koha kur përmes pasionit tonë të fëmijërisë, muzikës, falë dhe zërit tonë të veçantë që kishe dhe sigurisht mbështetjes së pakursyer të Mariolës, arriti të ecje larg, aq larg sa përfundove deri në Australi. Për dashurisë së jetës tënde, festimes. Vitet në distancë ishin të vështira për ne si shoqëri, edhe sepse na duhet të rrinim në ato vonë pa gjumë për të bërë ndonjë video call. Në grupin tonë të shoqërisë, ti ishe i pari që kishe qefti provoje eksperiencat e reja. Kundër të tjera, shkove për të jetuar jashtë shtetit, u martove dhe sigurisht u bëre babaj një zemre të vogël, Marinës, që për ne si shoqëri do mbetet gjithmonë e veçantë. Teksa po kërkoja në galeri për foton tonë të parë të dalë së bashku, u kujtova që ato janë të periudës së high five, ndaj, në pamundësi të gjetjes së saj, po të dërgoj foton e fundit të shkrepë për ne të dy. Gëzofshim dhe festofshim gjithmonë së bashku, si dy miqë të mirë të një kohë shumë të bukur për të jetuar. Bravo, Niki. Ky është një nga shokët e mi të ngushtë. Kaçi, po kështu ka marrë nga Vlora, kemi patur atë theksin e o vlla. Edhe nga Kaçani të gjithë filluan të më thrisnin Kaçi ose Labi. Dhe krijova një rreth shoqëror që është Niki, Jurgeni, është një nga adashi im, është dhe shoku im i ngushtë, Ili, Deni, janë katër shokët e mi të ngushtë që nga klasa e 8
Dhe sot e kësa ditë që flasim. Ruani ende misin. Pa tjetër, misi shumë të ngushtë, do me thënë familjare gjithashtu. Dalim, takojmi për kafe. Ata janë shoqëria ime sotme. Dhe kemi patur një lidhje shumë të ngushtë me njëri tjetrin. Kemi përkrahur njëri tjetrin. Si dhe në karierë, të gjithë sot janë të suksesshëm, të gjithë shokët e mi, kështu që kemi kujtime shumë të bukura, që nga high five-i, kur tha, që në kohë, nuk e di e mbani mend apo jo. Më vjen mirë që të shoh të buzëqeshur, sepse të kujtua fëmiria, të kujtuan vitet e adoleshencës, dhe solla një buqet të bukur. Le të mbetemi pak tek këngët tuaja. Cilat këngë do të veçonit në gjithë karrierën tuaj? Janë disa që do të keni bashkëpunime me të tjerë, ëh? Për shembull, Mariola ka me Revolt Plan një këngë shumë të bukur, po dhe bashkëpunime të tjera. Edhe Jurgeni ka me Febin. Me Febin dhe me Irgen Çelën, policin e Portokalis. Ka ndonjë këngë që do ta veçonit, domethënë në bashkëpunime të tjera? Ah, jemi semi. Teksti Rozan Radi, lutem. Bashkëpunime të tjera. Pastaj ka qenë Bie Babajt me Nazif Çelën. Edhe ka qenë këngë që kanë dashur shumë, vazhdojnë e duan. Kam Babalen, ka qenë një këngë që u bë hit. E kam dëgjuar Jurgen, e kam dëgjuar. Kush nuk e dëgjoi? Maratonën e këngës popullore është prezantuar gjithashtu dhe u pëlqye ashpas edhe nga karakteri Jurgen Çelës, cilin e përshëndesim, polici Portokallis. Kështu që ajo do të jetë një këngë që do mbahet më gjatë, domethënë. Projekti më i afërt që keni tani, Mariola? Surprise. Sepse kjo projekti i radhës... Po, pse i bëni këto surprizë? Një sekund. Projekti i radhës nuk është vetëm një, mund të jetë disa. S'ka të bëjë. Po pse është kjo mania surprizë? Po sepse edhe ne vetë kemi surprizë për vetëm. Sepse ndonjëherë nisesh për diçka tjetër dhe përfundon. Po kuptoj, më kanë thënë të pakëndoni. Jo, doja të dija çfarë është, e keni këngë të dy apo e keni duet me dikë tjetër? Një këngë të dy do ta sillni përpara verës, para sezonit të dasmave? Me shumë mundësi. Jo, shpresojmë për tjetër këngë të dy. Po. Pse nuk bëni tre? Për shembull, të keni edhe dikë tjetër. Ty. Mua. Unë s'këtë e popullore. Të sillim tani ty. Po pse? Ti ka të vinë një form tjetër, mund të shkruaj tekstin, nuk ka asnjë lloj problemi, po se me që jemi tek këto ide. Jo, të lutem, se edhe këngë popullore ke kënduar ti. Vate e beqar. E këndojmë ne këtë, të lutem. Kështu që pse jo? Ndoshta, po. Madje edhe bashkë kemi lënë një projekt në mes. Që do e bënim te Elgi Doda, apo jo? Po, e vërtir, e vërtet është. Ne kemi, unë kam dashur shumë të bëj një këngë me ty, edhe gjithsesi bashkëpunimi dhe ftesa ngelet e hapur, me gjithse unë jam larguar pak nga muzika, po unë nuk them, si që i thash dhe Jurgenit, asë njerë kur më stuaj kur. Të më vini në studio dhe mos më këndoni. Këtu më, këtu, Lapçe. Qëfar të duaj është ti, Lapça? Qëfar këngë e donit këndoni? Një këngë tua, jo? Po. Këtë do të këndojmë? Me që e tha Marla Dalgët Buzionit, e veqoj si këngë. Në fakt, kjo Dalgët Buzionit është bërë si rutinë në shdo emision edhe në shdo... Sepse ka qenë këmë vërtet këngë shumë goditë, se është këngë vjetër. E pas këni sigël këta, për shdo bëllje emisionit. Ka ngellës, e përqen njerëzit. E po këtë të këndojmë, këtë që përqen njerëzit. Dalgët Buzionit, brigjet të ledhatojnë, por qeli në bajamet, ëndërat të mizjojnë. Këtë velon pra në veras, bukurojt të mali, bash me dalën dyshet, vjenë roza në radi. Faleminderit shumë, ju këndoft të shpirti. Mariola, ti e di se sa shumë gjanë të kam unë ty, dhe sa të falenderoj që sot u shkëput e pak nga djali ytë për të qëmë pjesë e një gotë roze. Ta theme shpirt vetëm prej teje. Sepse është bërë dhe pak e vështirë për këto emisionet, sepse mu duhet të ri të mere me orare për zbukurim, për të gjithë... E kuptonë, sepse ti e... Ti e një artiste mrekullueshme, po ti e një vajzë mirë shumë. Mu kam patur fatin të të ndjekë në jetën tënde, në karierën tënde, dhe quaj me fat që unë jam pjesë e mikeshave tua. Faleminderit. Faleminderit shumë, Mariola, për prezencën tënde, të urojë suksese, si që tash të këndovë shpirt Jurgen. Të urojë të gjithë të mirat e botës, të jeni krah për krah një njëri tjetrit gjithë jetën, të keni karierë të gjatë, po sigurisht edhe jetë të gjatë me familjen tuaja të bukur. Faleminderit. Ju pres në studio për projektet e tjera. Dera e një gotë roze do t'jetë gjithmonë e hapur sa herë të dëshironi. Ju që falni kaq shumë gëzim,
Uroj që unë t'ju kem dhënë 45 minuta gëzim në një gotë roze. Ishte kënaqësi dhe shqyrë rozeja që na bëri pra bashkë. Faleminderit. Ishim me Mariola dhe Jurgen Kaçanin. Ju e dini gjithmonë, unë ju kam zemër. Kalofshi bukur. Ajlulululul.